Nga një automjet Nissan, tre persona ende të pa identifikuar që luan me breçëri Kalashnikovi, sa po u bën paralel me Smartin që drejtonte Zamir Kalemi në Tiran, mbrëmjen e 12 janarit. Një tjetër automjet më herët gjatë ditës e ka ndjekur Kalemin dhe policia tashmë ka rënë në gjurmët e tij. Burime për Report TV thonë se policia ka pamje të këtij automjeti i cili është gjurmuar pas dëshmisë së vetë objektivit, i cili shpëtoi paq me 4 plumba që nuk i rrezikuan jetën. Ky automjet që blutë kanë identifikuar dyshohet se është përdorur për të larguar atentatorët të cilët më pas dogjën makinën Nissan pranë Bërzhitës. Automjeti që policia ka arritur të gjurmojë dyshohet se ka marrë edhe një person të katërt i cili priste autorët në Bërzhit për të larguar të gjithë pasdiegjes. Makina është parë në një karburant brenda unazës së madhe të Tiranës. Çdo fytyrë dyshim që shfaqet në pamjet e kamerave pritet i tregohet Kalemit për të parë nëse e ka vëzhguar apo ndjekur në ditët e fundit, por hetuesit po hasin vështirësi në bashkëpunim. Të vetme detaje që 40-vjeçari i ka dhënë policisë është vetëm itinerari i lëvizjes së tij ditën e atentatit, që i shërbeu policisë për të monitoruar kamerat e sigurisë në ato zona. Zamir Kalemi është kushëri i Aleksander Sadikajt të ekzekutuar në 2022-shin në Tiranë, vrasje që ka pasuar me eliminimin e biznesmenit sarandjot Edmond Papa. Blute e kryeqytetit kërkojnë ndihmën e publikut për identifikimin e autorëve dhe kanë ofruar 15.000 euro për çdo informacion të vlefshëm, duke ruajtur anonimatin.